Queer legend. Apple Chick-fil-A. Sam ka marr malli. E, nuk besohet, diçka më ka ndodhur edhe. Nuk mund ta besosh. Ajo Stella, e ke parasysh Stellën, fiksimin tim të vetmin fiksim që kam unë? Greta, dhe, Greta se e nga trova. Më thot Greta, Gigi, më mbush mendja, do dal, do dalim bashkë sonde e vendosa. Me qive nërën e thashun me shkatrove. O, Greta, unë kokër leku nuk isha në gjep. Vetëm vjeqen e shkallës që e ruaja për administratorin, kupton? Dhe i kthej mesaj, jo, se të gjenjeva, kisha 5.000 lekë se kisha blerë edhe pa qetë. Për nejse, i kthej mesaj e sa, unë thash, okej, okay, takohemi, ku të duash? Se me ngrikoja mut, kupton? Kisha një muaj që po e lusja, dhe, i thash, po, takohemi. Okej, okay, takohemi në blok, tha jo. Me lambun, me makinë. Vetëm blok, hajde gjej parkim blok, kupton? Ku ta dhe, se isha me atë, isha në sikletë, dhe, më thot ajo, të the mu ku ta parkosh, është aji parkimi me lek aty të sheshi, oh, aji bukuri. Po, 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 vërtet? Wow, wow, wow. Gjo, keqen vlaj, mi jep një pesë që borgj, vetë të paguaj faturën të lokali, se i thash asaj erda, i ka gjasme në banjë, kupton? Plus që po patë mundësi mi jep edhe qelësat e golfit, sa të vete deri te lokali, se imi jam më la, nuk ndizet.